Sibela Abedini, 27 vjeç, humbi jetën në rrethanat të mjestershme ditën e shtunë në Kamës, në njoftimin para prak të policisë. U tha se e reja për shkak të pakujdesisë kishte rënë nga kati i katërt i pallatit ku banonte në një apartament me qira. Por nga hetimi i strukturave të komisariatit numër 5, u zbulua se fshihej tjetër gjë. Një 39 vjeçar me origjinë nga Kurbini, një person përsëritës e kishte shantazhuar 27 vjeçaren me një foto intime mes tyre. Por cila është e vërteta? Cila është e vërteta në raport me hetimin e ditëve të fundit dhe kush është ky personazh? Altin Çoku, 39 vjeç, i cili raste të tilla i ka patur të përsëritura dhe më parë. Dhe përse ai ka arritur t'i shpëtoj sistemit të drejtësisë? Ndiqni materialin e përgatitur. Kjo është Sibela Abedini, 27 vjeç, e reja që vdiq mbrëmjen e së shtunës në rrugën Teuta në Kamës, në rrethana ende të paqartësuara plotësisht. Kishte dalë të pinte një cigare në korridorin e shkallëve të pallatit, ndërsa pak minuta më pas, familjarët kishin mësuar se kishte rënë nga lartësia. E kuptoni ju që ajo ka një fëmijë 2 vjeçë. Dhe nuk do e kishte bë kurrë një gjë të tillë. Ne e njohim, ne e dim kush ishte. Në momentin që ndodhi ngjarja, kush ishte në banesë? Në banesë, motra vet, vllai, goca dhe mama vet, që është motra ime. Gjithë ishin atje, ajo doli me pi cigare që mos jepte bezdi gocës me tymin. Dhe ndodhi kështu që nuk dim gjë tjetër, që goca nuk ka vrarë veten. Mm-hmm. Nuk, se lajmi doli që goca ka vrarë veten, jo për këtë. Goca nuk e ka vra veten, gocën ma vran, kaqësh. Goca është atje lartë, se ma vran, nuk e ka vra veten. Në momentin që ka ndodhur ngjarja, 27 vjeçaria, ka qenë vetëm në banesë apo me personat e tjerë? Jo, me goca, vuni gocën e volkën në qumë dhe hypi me pi cigare. Mm-hmm. Prandaj goca nuk e di që ka ndodhur. A ka pasur shenja të pas, cilat të mund jo, të jepni? Jo. Jo, asë një shimë, prandaj them, goca nuk është hedhë. Goca ma kanë hedhë. Nuk është hedhë. Mendon që ka pasur person tjetër? Kishte qenë një depresion, o na i gjë, ajo nuk do e lete kur gocën një. Policia e Tiranës njoftoi këtë të hënë se ngjarja është një vetvrasje nga ngarkesa psikologjike që asaj i është shkaktuar nga publikimi një foto intime në TikTok. Policia bëri me dije se kishte arrestuar si të dyshuar Altin Çokun, 39 vjeç, i njohur së fundmi si një personazh TikToku, për shkak të sensit të protagonizmit të shtuar, herë për shkak të aftësive ndryshe trupore dhe shëndetësore, dhe herë si pjesë e konflikteve që krijonte me personazhe të tjerë. Në një rrethan ende të pasqaruar, ai kishte krijuar një marrëdhënie me 27 vjeçaren Sibela Abedini, me origjinë nga Lezhë, e cila prej disa kohësh jetonte në Kamës, së bashku me vajzën e saj 2 vjeçare, motrën, vëllain dhe të ëmën. 39 vjeçari kishte bërë një foto intime së bashku me të ren, foto e cila ishte publikuar më pas në rrjetin social TikTok, nga ky profil user Shiba Altin Çogu. Por 39 vjeçari kishte dal live në TikTok duke përgënjeshtruar se kishte shpërndar ai foton dhe duke ngritur një alibi se kishte qenë një shoku i tij që ja kishte marrë foton nga telefoni dhe më pas shpërndar. Dal tu pi kafe me shok timin lokal pun telefonin pa kod e moj pa kod iPhone-in. E ne shko kam shkua kam hi në banjët lokalit, ajo gota më ka qu fotot, të më thënë mu shive që foto i kina bom hotel, e në ka marrë telefonin shpeta ka marrë fotot. E në ka shku jo ka shpërnda miletit, kanë hap adresat TikTok-u. Vëja di ka hërë bëthar. Prej rreth një muaj, Sibela Abedini ishte zhvendosur së bashku me vajzën e mitur nga Kosova në Shqipëri. Familjarët tregojnë se kishte patur një mos marrëveshje me bashkëshortin, që nuk ishte divorc,
ndërsa kërkojnë që autori të marrë dënimin maksimal. Ka pas gocën e vogël, ka gocën e vogël 2 vjeçë. Nuk do e kishte lënë kurr. Prandaj them që ajo nuk e ka vrarë veten. Dhe gjithë lajmet që keni dhënë deri sot, asnjë gjë nuk është e vërtetë. Ajo kishte një problem me bashortin. Ishin ndarë. Ka qenë në proces divorci apo ishin të ndarë? Jo, bashkëtonin. Dhe kjo lajm që ju e keni dhënë. Ajo ishte një ndarje. Për momentin, ndoshta do pajtonin prap, nuk e dim këtë gjë. A keni komunikuar me policinë për këto? Jo, asnjëri nuk na ka kontaktuar. Asnjëri. Atëherë, mbesa ime KG në shtëpinë e mamas vet ka jetuar 1 muaj. Sepse është e martuar, ka një vajzë 2 vjeçë. Edhe ka ardhë nga Kosova, ka ardhë me jetu të nëna vetë me pushime, por unë nuk e di se që... Kanë pasur djenin do një nga familjarët për lidhjen që kishte vajzën? Jo, fare. Asë mbesa e vogël, asë motra, asë vllai, sepse është mbesa tjetër e vogla, ka edhe të vllajin këtu, nuk ka pas djenin. Ka pas fashur ndo një shqetësim vajzën? Jo, fare. Unë kam ardhë dhe i kam parë. Kemi pirë kafe, kemi qeshur, si gjithë familjarët. Normale, probleme mund të ke pas, por nuk i ka shfaq në moment. Por Altin Çoku, përveç se një personazh TikToku, është i njohur si me precedent të theksuar kriminal dhe për kryerjen e veprave shumë të rënda kriminale. Atëz nga drejtësia, si nga prokuroria, nga qykata, edhe nga ministri Taulant Balla i kërkoj unë si daj i kërkoj që mos të del nga burgu, mos të lirohet ose mos dënohet pak. Unë du dënimin më të rrept. Ka mundësi, sepse nuk ekziston ajo me korrente ose me varje, po burg për jetëm, unë kërkoj, unë nga ana ime personale si daj, unë kërkoj që ai të dënohet me burg për jetëm. Sepse si që ma mori, më fani, si që ma mori jetën e asaj mbese, unë dhe e marë jetën. Dhe e marë unë jetën. Sepse atë e di shpirti jonë se si e kemi rritë. Të ndjerën si Bela Bedinin e di shpirti jonë se si e kemi rritë. Nuk e di. I kërkoj Taulant Ballës si gjykatës i prokurorit mos të nxjerrin. Leje çfarë ka shoqërie, më the thash, se nuk më intereson. Se derisa ai ka marrë jetën e mbesës time dhe jam futur në telefonin di personal, i kam parë TikTok-un atit, nuk është vetëm mbesa ime. Janë edhe të ndjera të tjera që ka bërë shumë pislliqe ai person. Në mars të vitit 2010 ai kishte tentuar të digjte të gjallë djalin e dajës së tij të mitur dhe të detyronte vajzën e dajës, motrën e të miturit, për të vijuar lidhjen seksuale që kishte patur me të më herët. Një lidhje që dyshohet të ishte krijuar në nënkërcënim dhe shantazh. Sipas të dhënave të siguruara nga emisioni Unico nga dosja hetimore e prokurorisë Kurbin, rezulton se me datën 1 prill 2010, nga ana e prokurorisë së rrethit gjyqësor Kurbin, është regjistruar procedimi penal numër 97 i vitit 2010. Në ngarkim të shtetasit Altin Çoku, i akuzuar për kryerjen e veprës penale vrasje në rrethana të tjera cilësuese ndaj të miturit e mbetur në tentativë. Nga hetimet e kryera nga organi i akuzës, ka rezultuar se me datën 31 mars 2010, rreth orës 11:30 minuta, një 15 vjeçar banues në Laç ka qenë duke mbledhur kanaçe në afërsi të një dyqani me qëllim për t'i shitur. Në atë kohë, i është afruar Altin Çoku me një shishe plastike të mbushur me lëndë djegëse, të cilës personi nën hetim Altin Çoku, pasi i ka hapur tapën, ja ka hedhur lëndën djegëse në rroba dhe në trup 15 vjeçarit dhe pas kësaj, me anë të një shkrepsje i ka vënë zjarri në rroba dhe 15 vjeçari është përfshirë nga flakët. Pas këtyre veprimeve, personi nën hetim ka hedhur poshtë shishën e lëndës djegëse dhe është larguar nga vendi i ngjarjes. Në atë moment,
Personat të cilët janë gjendur në vendin e ngjarjes dhe konkretisht dy banorë të zonës i kanë dhënë dimën e menjëhershme të miturit duke i shuar zjarrin, duke i hequr rrobat që ishin përfshirë nga flakët dhe e kanë dërguar në spitalin në qytetin të Laçit dhe pastaj në spitalin ushtarak në Tiranë. Pasi shkalla e djegjes që kishte pësuar 15 vjeçari ishte e madhe dhe kishte nevojë për ndihmë të kualifikuar mjekësore. Nga hetimet e kryera nga organi akuzës, e më konkretisht nga prokurori Besim Hajdar Madhaj, ka rezultuar se përpara se të ndodhte ngjarja si përcituar, Altin Çogu ka patur një marrëdhënie intime me shtetasen 18 vjeçare, motra e të miturit, me të cilën kishte dhe marrëdhënie të afërt familjare, e kishte vajzdaje. Duke qenë se Altin Çoku në muajin dhjetor 2009 kishte krijuar një lidhje tjetër me një shtetase, 18 vjeçaria është ndarë prej tij, ndërkohë Altin Çoku i ka kërkuar vazhdimisht asaj që të vazhdonin lidhjen duke e kanosur se do i bënte keq asaj dhe vëllait të saj të vogël. Lidhur me këto veprime, Altin Çoku ka telefonuar disa herë tezën e 18 vjeçares dhe vëllain e saj duke kërkuar që t'i mundësohej lidhja e tij ose do hakmerrej ndaj saj dhe njerëzve të saj të afërm. Fakte këto, të cilat vërtetohen nga disa telefonata dhe mesazhe që Altin Çoku i ka dërguar në numrin e saj të telefonit 18 vjeçares, si dhe të afërmve të saj, ku mes të tjerash shkruante se do t'i bënte keq 15 vjeçarit. Nga akt ekspertimi mjeko-ligjor numër 531 datë 19/4/2010 të Institutit të Mjekësisë Ligjore në Tiranë, të cilit i është nënshtruar i mituri, ka rezultuar se në trupin e tij konstatohet djegje 25% e sipërfaqes trupore e gradës 3, 2 dhe B. Dëmtime, të cilat janë shkaktuar nga veprimi i drejt për drejt i flakës mbi sipërfaqen trupore. Këto dëmtime hynë në kategorinë e plagëve të rënda të rrezikshme për jetën në momentin e shkaktimit të tyre, nëse nuk jepet ndihma e kualifikuar mjekësore. Por nga akt ekspertimi psikiatriko-ligjor i datës 3/6/2010 të Institutit të Mjekësisë Ligjore në Tiranë për Altin Çokun, konkludohej se ky shtetas paraqet ksifoskolioz deformes dhe prapambetje mendore të moderuar me çrregullime të sjelljes dhe se në gjendjen shëndetësore që paraqet aktualisht nuk ka nevojë për mjekim spitalor. Nga ana e organit të akuzës ka rezultuar jo i plot, pasi nuk i përgjigjej plotësisht pyetjeve të kërkuara prej tij. Dhe në këto kushte, me shkresën 31/25 të datës 14/6/2010, i është kërkuar Institutit të Mjekësisë Ligjore riformulimi i aktit të ekspertimit mjeko-ligjor dhe psikiatriko-ligjor për personin Altin Çoku. Nga akt ekspertimi i ri psikiatriko-ligjor i datës 7/7/2010 është konkluduar se në momentin e kryerjes së veprës penale, gjendja mendore e shtetasit Altin Çoku ka qenë e çrregulluar. Ai nuk ka qenë në gjendje të kontrollojë veprimet e tij, të kuptojë rëndësinë e veprimeve të tij dhe të kuptojë se po kryente një vepër penale. Kjo ekspertize ka shpallur shtetasin Altin Çoku të papërgjegjshëm për paraligjit për veprën penale të kryer. Ndaj personit nën hetim Altin Çoku, sipas ekspertëve, nuk ka nevojë të merret një masë mjekësore në kuptimin e nenit 46 të Kodit Penal dhe 239 të Kodit të Procedurës Penale, pasi prapambetjet mendore nuk përfitojnë nga shtrimet në spital. Ky person ka nevojë të jetë në mbikëqyrjen e familjarëve dhe psikiatrëve të rrethit. Por nga ana e prokurorisë është kërkuar sërish riekspertim, ku me datën 20/10/2010 ka rezultuar se ai vuan nga prapambetja mendore e lehtë deri në modelet e komplikuara me çrregullime të personalitetit antisocial. Gjendja mendore e këtij shtetasi në kohën e kryerjes së veprës penale relativisht është alternuar, duke dëmtuar thelbësisht aftësinë e tij për të kontrolluar veprimet, përfshi këtu dhe aftësitë për të vlerësuar karakterin penal të veprës. Në këtë ekspertizë, mjekët kanë rekomanduar mjekimin ambulator të detyruar,
Në përfundim gjykata ka vendosur pranimin e kërkesës së prokurorisë për caktimin e masës mjekësore detyruese. Vendosjen e masës mjekësore mjekimi detyruar ambulator si pas rekomandimeve të mjekve psikiatr ligjor. Pa përgjegjshmërinë e tij për paraligjit, Altin Çoku e reklamonte edhe në live-et në TikTok si një lehtësi që ai mund të kishte për të kryer krime dhe për të mos u dënuar. Se maksimumi 3 ditë burg bëjër se kam letrën si smun më ndërë. Jo mërë se nuk e smun të thonë, se ti e meshëm dhëtë me drëmë. Po, kam dokumenta të shak, unë jam budal, dokumenta të dako. Unë e madhe, kur i këm bo 16 bëjë në mamër, apë shpesë, më bjëmë menë.